Përshëndetje, unë jam Valem Renoci, jam 16 vjeç, që nga mosha 6 vjeçare kam filluar të luaj futboll si një mesfuqor në klubin futbollistë Drita. Në moshën 12 vjeçare unë bajt një turnej në Gjilan, në garat komunale, ku aty e zonë vendin e parë, dhe në alla mundësia që të shkojnë në garat republikane në Prishtinë, ku aty lojën e parë fitom dhe të dytën e diskualifikuam. Në moshën 14 vjeçare më dha mundësia që të shkojnë në Zvicër që të bëja prova në disa ekipe si në Kynës dhe Vëvben, dhe aty ju pëlqeva shumë, dhe më profesuan që të shkoj në një ekip më të mirë, dhe unë shkova në klubin futbolistit Young Boys, ku aty ju pëlqeva shumë. Pas këtimin nga Zyzra Komtarja Shqiptare u 17, më zgjallën që të bëja kamp dytitor, ku aty ishë 26 leqar dhe njëri prej tyre isha dhe onë. Ishë shumë i gëzuar sepse këngëtarja shqiptare do të marrte pjesë në një turnej në Evropë. Në moshën 15 vjeçare përsëri u mbajt një turnej në Gjilan, në garat komunale në futsal, ku aty e zonë vendin e parë, dhe në garat regionale. Dhe na u dha mundësia që të shkojmë në garat republikane, ku aty përsëri e zonë vendin e parë. Dhe në prill të muajit të vitit 2014 do të marrim pjesë në turnejën botëror në Kalari të Italisë. Ëndrrimi ime është të luaj jashtë vendit në një ligë të fortë. Ekipi im i preferuar është Arsenali dhe shpresoj që në të ardhmen të luaj aty si një mesfuqor i mirë. Ju faleminderit shumë. Përshëndetje, unë jam Valem Renoci, jam 16 vjeç, që nga mosha 6 vjeçare kam filluar të luaj futboll si një mesfuqor në klubin futbollistit Drita. Në moshën 12 vjeçare unë bajt një turnej në Gjilan, në garat komunale, ku aty e zonë vendin e parë, dhe na u dha mundësia që të shkojmë në garat republikane në Prishtinë, ku aty lojën e parë fitom dhe të dytën e diskualifikuam. Në moshën 14 vjeçare më dha mundësia që të shkojmë në Zvicër që të bëja prova në disa ekipe si në Kynës dhe Vëvben, dhe aty ju pëlqeva shumë, dhe më profesuan që të shkojnë në një ekip më të mirë, dhe unë shkova në klubin futbollistit Young Boys, ku aty ju pëlqeva shumë. Pas këtimin nga Zyzra Komtarja Shqiptare u 17, më zgjallën që të bëja kamp dytitor, ku aty ishë 26 leqar dhe njëri prej tyre isha dhe onë. Ishë shumë i gëzuar sepse këngëtarja shqiptare do të marrte pjesë në një turnej në Evropë. Në moshën 15 vjeçare përsëri u mbajt një turnej në Gjilan, në garat komunale në futsal, ku aty e zonë vendin e parë, dhe në garat regionale. Dhe na u dha mundësia që të shkojmë në garat republikane, ku aty përsëri e zonë vendin e parë. Dhe në prill të muajit të vitit 2014 do të marrim pjesë në turnejën botëror në Kalari të Italisë. Ëndrrimi ime është të luaj jashtë vendit në një ligë të fortë. Ekipi im i preferuar është Arsenali dhe shpresoj që në të ardhmen të luaj aty si një mesfuqor i mirë. Ju faleminderit shumë.